Mish të nderuar të televizionit Besa Mirëmbrëma dhe mirë se vini në emisionin ton të sontëm, të cilin e kemi një emision përkushtuar pikrisht luftës lavdishme të erojt tani me të rënë për lirinë e Kosovës Adnan Neçmedin Krasniqit. Për këtë temë, natyrisht, me qemi pikrisht në prag të betejës e monopolcit dhe betejeve të shumë të ushtrisë qendrore të Kosovës, sonte me ne dhe me ju është edhe komandanti i brigadës 125 të zonës operative të Pashtrikut Nahat Basha, por nuk kemi harruar se sonte taftojmë bashkëluftëtarin e heroit Adnan Krasniqi, i cili deri në momentin e fundit të jetës së tij ishte me të dhe ky është Fisnik Berisha. Bashkërisht me Fisnikun dhe me Zotri Bashën, do të bisedojmë për momentet më të lavdishme të ushtrisë qendrore të Kosovës, pikërisht në betejën e monopolcit dhe në fakt për betejet e shumta të ushtrisë qendrore të Kosovës, të cilat tani më në këtë muaj kanë edhe përvjetorët e natyrave të ndryshme dhe, ose përvjetorët e lavdis, të cilat natyrisht i ka bërë lufta dhe ushtria qendrore e Kosovës. Mirë se keni ardhur. E sonte komandant do të bisedojmë edhe bashkë me ju Fisnik, do të bisedojmë pikërisht për një nga luftëtarët e rënë Adnan Neçmedin Krasniqi ose luftëtarin më të ri të luftës ushtrisë qendrore të Kosovës, i cili ra për të mos vdekur kur në artarin e lirisë, duke shpresuar se ju do të evokoni kujtime të shumta nga jeta, veprimtaria dhe atë dhe dashuria e Adnanit, por me këtë natyrisht do të flisni pak edhe për luftën e ushtrisë qendrore të Kosovës dhe për betejat e lavdishme, të cilat ishin pikërisht në këtë kohë, tani në vitin e shkuar të harruar, kushtimisht ta quaj vitin 1999, me cilin natyrisht shumica e shqiptarëve e kanë harruar ato betejë, e kanë harruar luftën dhe kanë filluar natyrisht merren me punët e tyre, por që ai vit ose lufta e lavdishme ushtrisë qendrore të Kosovës mbetet njëra nga pjesët më të lavdishme të këtij kombi. Po fillojmë me ju komandant. Po faleminderit, dëshiroj të ju falenderoj juve që keni ndarë kohën dhe mundësinë ti disa minuta ti përkushtoni edhe për dëshmorin Adnan Krasniqin, i cili ra heroikisht në betejën e Mollëporcit, betejë e përgjakshme, e cila është zhvilluar ndërmjet forcave të ushtrisë qendrore të Kosovës dhe forcave serbe. Fillimisht duhet t'ju njoftoj se brigada 125 ishte në përforcime të brigadës 162 apo zonës operative të Nerodimës, dhe se qëllimi ishte i kësaj brigade ta mbështes ushtrinë qendrore të Kosovës, gjithsesi zonën operative të Nerodimës, sepse ishte një pjesë ku ishte shtabi përgjithshëm, ishte pothuajse spitali qendror i ushtrisë qendrore të Kosovës në atë zonë, sepse ajo zonë ishte ende e papërfshirë në operacionet ushtarake, kurse brigada 125 kishte pas një luftë të bushme që nga jugu i Kosovës apo pjesa më jugore e zonës operative të Pashtrikut e gjeri në Berish në luftime në zonën e brigadën 123 dhe më në fond arritëm gjeri në zonën operative të Nerodimës, ku një numër i ushtarve nga kjo brigadë ishin pjesa përbërse e frontit drejt për drejt të zonës operative të Nerodimës, gjithsesi brigada 162 e cila operante në frontin e gjërë të fshatit të Shtimljës, aksin rrugor Shtimlje Ferizaj, dhe në thelësi në teritorin e Jezersit, e cila u lidhë të matë kohë me pjesën e batalionit të dytë, në falë batalionit të partë, të brigadës 123, dhe thotë batalionit të Budakovës. Dhe ishte një njësinë speciale që bënd të pjesën e komandant Guri në thëllësin e teritorit apo të quajmë në mes hapsiren e dy zonave të Nerodimës dhe të Pashtrikut, ishte në fshatin Lanishtë do të një njësit special. Fillimisht në mikpritja apo ardhja brigadës, pjesës brigadës 125 në zonën operativet Nerodimës ishte mirëprit. Me gjitha te, kishë një loj rezerve, sepse kër i panë këta djemë të ri, dhe ashtu nuk i hizituan të me thonë se ku pëqanë këta thmi. Unë në qesha pak dhe thashë,
Mos i nëmë shmëni këta djemë, se janë djemë të frontit, djemë të betejave, të aksioneve, dhe djemë të cilët i kam përjetu të gjitha. Aksionin apo provokimin e partë të sërbëve, të cilët e bënë një vëzhgim me zjarë, për një herë doli ushtarët e brigadës, një javë duke kemi qenë, ashtu pa angazhum, ishim një lumë atje në disa kulive që i improvizum dhe shpetë-shpetë jo adaptum rrethanave të luftës. Dhe pas ftesës që ma bënën, apo lajmit që ma dhanë se forca sërbe po sulmojnë, ishte ora dikum 4:00, mos harroj, dhe unë ju thashë se kjo është një vëzhgim me zjarë, për të na vëzhgu se ku jemi, mas qëfar armatimi, apo së qëllësin tonë. Dhe shtu filloj kyqja, dhe a ditë për a ditë është dhënë edhe mesazhi i parë nga ushtarët e brigadës 125, që nuk janë të papjekun, edhe pse ishin moshë të re, po janë vërtet heroj, vërtet ushtruar, vërtet adaptuar në luftra, në rrethanat më dramatike të bjetesës, luftarake, e dëshmun, dhe që në start arritën këta djemë që ta të mambajnë atë premtimin, dhe përmendoj atë fjallën time që këta janë tri, po janë tri ma, jë kanë përvojën, kanë këte, dhe i bindën me një hapsirë. Do të kjo është si një lloj fillimi i angazhimit tonë dhe kyqës të ushtarëve tonë në zonën operative të Nërdimës, e cila shtrihej nga podi i Gështejave, parafërsisht të shkon të gjerit të Dremjaki, apo Kodra e Madhe, po me të përkishin edhe njësi levice, grupe levice tona që merë një pjesë me mua në vizi, po me ndoj në Drenov, në Dremjak, dhe në pjesë tjera ka unë levisha, apo ka lëpke intervenime, apo Brigada 162, Komanda Zonës Operative të Nërëdimës, për të intervenu këta ushtarë. Kështu që unë do të jepësha fjallën edhe Besniku. Me që është Fisniku, këtu ka qenë bashkëtëtar dhe në momentet e fundit të dëshmorë, me dëshmorin Adnan Krasniqi, a mund të evokoni pak kujtime nga fillimi kur shkuat, sepse në atë moshë kene qenë shumë të rinje, dhe naturisht edhe Adnani po kështu i ri, dhe si u kryqët në ushtrinë shqiptare të Kosovës, dhe të këtë momenti fundit, dhe të këtë rënja në altarin në Lirisë. Si të ju përshëndes për ftesën, i përshëndes gjithë familjarët e dëshmorëve, veteranët invalidë dhe gjithë shikusit. Adnan Krasniqi është i lindur në 26 mars 1981 prej prindve Nezhmedinit dhe nënës Jaldëz. Adnan Krasniqi rrjedh prej një familje patriotësh, ku ilegaliteti, shtëpia ti gjithëherë u kanë kështjel e legalitetit për regjion Prizrenit. Adnani gjithëherë duke i parë bisedat e shumë patriotëve të Prizrenit, si Gjevatit, Seledinit, Gjemshitit, Minirit, duke u frimzu për tinve, mo shumë tre, në kujtojtë si në zasë i shkullës filore, në ishim bashkë në fatëllisar, shërë revolte, diskriminimi që anë obëshin si shqiptarë, si nacionalitet shqiptarë, hyrën në vitin 1996 në zyrën e drejtorit, atëherë ishe drejtorit të regjimit sërbë, hyrën dhe thënë merë fotografinë e diktatorit Slobodan Miloševićit e thënë. Adnani, kemë pas fatin, Adnani është një ndër ushtarët e parë që ka ju ka kyqë ushtrisë shqiptarë të Kosovës në regjionin e Vrimit. Mas betejave të regionit Vrinit, kyqemi bashkë në brigadën 124 me komandant tonë në nëmicin heroj të sot Kosovës, në tëtor, mas një periude gjatë Adnani 124 me shumë bashkëluftarë sot herojnë kombit si Eshrem Hoxha, Agron Kryeziu e shumë tjerë, në pas një periude 5 mujore në brigadën 124, transferohet në brigadën 125 me krye komandant Bashën dhe aktivitetin e ti zhvillon në brigadën 125. Po, a i ka qenë një
Natyresh për posë që ka qenë luftëtar i mirë, ka qenë edhe një këngëtar i mirë, një njeri që ka ditur do thot, të bëj humorin, të bëj edhe në luftë, sepse edhe në luftë janë ndashur ato komandant pak evokime edhe nga kjo pjesë, me cilat natyresh ai ka ditur do thot, që shokët e tij edhe ju e thot, sepse në moshë të re kanë qenë, megjithatë figura e re, por zemra shumë një zemër luanit, cilët natyresh nuk ka ndalur për asnjë çast për liri, por ka shija saj do thot frymëzimi adetar ka qenë edhe në çiftelinë, në këngën, në dashurinë e tij, që ndatërisht pastaj edhe fisniku pak do të na evokon kujtime nga kjo pjesë. Po nëse marrim strukturën organizative apo përbërjen e ushtarëve të brigadës 125, mund ta shihni nëse shkojmë realisht dhe i vlerësojmë mosha mesatare ushtarëve të mi ka qenë 18 veçare. Një numër shumë i vogël ka qenë mbi moshën 25 veçare. Një numër mesatar ka qenë mosha 16 deri në 18. Mirë po, ato që e thash, edhe në fillim edhe Fisi, po edhe Besnik Kastrati dhe shumë të tjerë në fizionomi u dokshë si pjekun. Sepse nuk mi jepin letrë njëftimet, se për ndryshe nuk ka të drejt me qenë luft. Po gjithmonë thënin 18, 19 dhe kështu me radhë, vetë ajo mosh, ajo përbërje e moshës, në cilën ka qenë edhe Admani, që sot e përkujtojmë, që dalë nga datë do të vidër të kronologjia se sira Admani, dhe qka bërje Admani, dhe kush është Admani, do t'i bashkan gjitëm edhe Fisniku, atë që ta. Mendoj se ajo ko dhe ajo mosh njip ke shpres që e kanë elanin, e kanë vëlletin, e kanë fuqin dhe e kanë mendje dlerësin dhe mendje dlirë, nuk kanë me shërë, nuk kanë me hile, nuk ishin arë që të bëhen komandanta, ishin arë që të bëhen luftëta ushtarë me një vullnet madhë. Pa sa të hynim program me shpëthu, po të pesë më sara që ka du të thush, u mi thash, duhet të prezentaj një loj komandati, pa të një thaj, unë veç ushtar isha. Fisje sa unë veç ushtar isha. Ato, po, pikrisht ato në bisedin e lirë që ka dëshmu, edhe unë po e dëshmoj këte që vërtet ishin të tilë. Në brigadën time nuk pata asni që shkonte që të bëhe komandant, apo ta mërë të përgjesim. Sa dhe kudo, kishte qenë me kenë ushtarë, edhe pse e ditë që ushtarë është mirë rizikuari. Mirë rizikuari, sepse ishte në vijen e partë frontit. Ate që po thu edhe këngëtarë dhe shakagji, ishin po thu se një numër i madhë ushtarëve. Kemi këngëtarë edhe ishte këngëtarë e dëshmori Sosuri. Ishte Adnani, ishte e shumë edhe të tjerë, të cilit i shifni në për disa foto, për fatë keqë në e brigada 125, nuk keni nga dhe të bëjmë fotografi që për fatë keqë për të me sot, po verifikoj, po vërtetoj që ishtë një kohë nga bim, se nuk kam lënë asë me bë foto. Që ato foto sot, po thoi një foto vlenë së njëmi fjallë. E në kotë po flasim, sepse nuk kemë foto, jemi dëshmitarë. Po ju jeni dëshmitarë gjatë, pa gjatë, sot fotografi që të mbërën. Edhe fisi oftume, që thate e... Edhe për atë, sot edhe një përkujtimin e palë paluse, se kërkova një fotografi në formë ushtara, këtë thasë se kam. Ta të banit e kemi një fotografi, ma shumë skelë. Unë me ushtarë të mi, në duke të asë një, dy e i kam, nuk kam, kusë dikush ka inqizime, ka ato, nësë kemi bëmarë. Dikush ka bo libra, ka bo gjithë. Por, po këthejnë atë ajo që ishte Adnani, këngëtar, ishte Adnani luftetar, ishte Adnani trim, ishte gjitha Adnani. Qëka është tyri Adnani që ta kishte atë vullnet, që ta respektan të hierarkin, që ti donë të shokë? Sigurisht një dashuri e madhe ndaj vendlindjes, adheut, dhe një dashuri e madhe që si Adnani, si Fisnike dhe si shumë të tjerë, mes shumë ti e prijetuan, kur print e tyre ishin të debuan nga puna. Kur print e tyre nuk guzonin me dalë rrugë. Këta dinin në për rruga, në për shkolla, dhe këta prijetuan mes njërë tragjike këtë represali të pushtetisër. Dhe ata, kur u kyqen ushtrinë qëllimtarët Kosovës, thanë ti hakmerni. Dhe e print e në momentin që asprin të vetë besoj që se kanë vijë që shfar djali kanë. Se zakonisht njëri u mirë, njëri u trim shumë, nuk fletë.
është i rrezikshëm, ai që hesht. Prandaj i tillë Adnani ka qenë. Edhe Fisi është një tip i tërheqëm, por e di çfarë lëftëtari ka qenë. Kupton? Djemt të cilët e përjetun ato golgotat e sërbe, ato vuajtje në për shkolla, në për rrugë, i erdhi momenti që në përmes ushtrisë qytetare të Kosovës ta ti hakmerën do të shkaut dhe ta qënin këtë amanet apo kërkes të kam moshme të çdo qytetarit të Republikës Kosovës të parazve tonë po edhe të vetë vetës të çdo të riu që të këta djem dikush duhet vritet për të jetuar ishte koha dhe këta zgjodhen vdekin për të jetuar dikush tani fatin se patëm të gjithë me vdek si Adnani që ra heroikisht në frontin e zonës operative në Rodimës me një trimri me një them krenari është madhe që nuk ju trembë shkallët. E dinte që do të vdes, do të vdeste. E dinte edhe Fisniku që pësoj plak të randa, që femi Kelmendi, pësoj edhe lëndime shumë të randa, pësoj i Leskovecit Gjatia, pësoj non dushtarë tonë të plagosin atje, një në ratë dëshmorë, apo si që qujta në atë ko në radiolidhe kur informova me fletëroj një zokë, iku, atër ishte edhe në sistemin e komunikimit Arlind Hoxha, ma ka kuptu edhe, më ka ditë sistemin e komunikimit, tha, më thotë se si ka thonë komandanti një, fletur, një zotë fluturoj, e dita që në shkoj një shok, në uvra një shok. Po, ishtë një, mendoj se kjo ishte edhe ajo për shkuar do t'ja. Do të marim pak Fisin, Fis momentet e fundit pikrisht në Monopolës, edhe pak nga pjesa e rënjes së dëshmorit Adnan, sepse ai vërtet ka qenë njëri prej idealeve të thosh të luftës së ushtrisë qytetare të Kosovës, ju përmendet edhe familjen e tij, cila familje ka qenë njëra nga strehet, vazhdimisht ai ka kontribuar për shembull në një mënyrë të vazhdueshme ka dhënë kontribut të jashtëzakonshëm për luftën e ushtrisë qytetare të Kosovës, jo vetëm në themelimin e celuleve të para të ushtrisë, por edhe më vonë duke qenë edhe pjesëmarrës i drejtë, jo i drejtë për drejtë, por në formën edhe më së të drejtë për drejtë duke ndihmuar në njëmi forma luftën, pikërisht ky admirim ose ky admirim familjar ka ndikuar që Adnani të jetë ai që ishte, por momentet e fundit ju keni qenë pikërisht me të, keni qenë në momentet e frontit të luftës dhe pak evokime nga kjo pjesë. Para se të dalte në momentin e fundit të rëmjes heroike të Adnanit, kemi shumë evokime të tjera që e cekën për të përmend, më kujtohet si sot Adnani kur erdhi 124 erdhë pa pushk, pa automatik për të kyqër në ushtrinë shkrimtarët Kosovës, duke ditur se një pushk automatike e ka në familje. Mas një jave, më kujtohet shumë mirë, i aprunën pushkën baba i vetë, së negja dhe jadha urdhna, maje, edhe mas e korit këtë pushk të familjes. Dhe ajo pushk, deri në momentin e fundit, ka shkrepur, deri në momentin rëmjen heroike të Adnanit. Për Adnani ka pos betejës në Mallopolësit, ka betejat ndryshme, si në brigatë 124, 125, më kujtohet si sot, më kujtohet artin, Adnani u konë pos si një luftëtari mirë, u konë intelektuali mirë, një muzicienti mirë, gjdo humbje që ka pësojshim një ushtria shqiptare të Kosovës, të konë një muzikant sintit i karo, dhindjen në këthejken hare, jetë një lirinë e dheke ma tepër se jetën. Më kujtohet sot, si sot, kur e sulmun Kabashin, murëm urdhën për me mbrojt. Në zaqisht ishin pozicionum me forësat sërbe, edhe pa një pa dy e kem pas një gjip, ku ka një vendosëm një 12.7, hypi, pa pyt kanë dhe shkoj. Kujtohet artin muzikor, të thotë, talentin muzikor e shprejke edhe nërë në artilleri ushtarake. Adnani, ne jemi të privilegjum shëshria që ka kemë pas një bashkëluftarë si Tina, si Adnani. Adnani u konë shembul në gjdoherë në betejat ndryshme që ka jemi balafëqum me forësat okupatore sërbe. Adnani, guzimi Adnanit, veç ramja heroike në formën e mitë sokolit, e tregon ramjën, guzimin dhe idealin e ti.
Çfarë momente ke u ke ujtur ose cilat momente tu kanë e ndo ende i ketë freskëta ose jemi u konë se natyrisht ju keni qenë shumë afër në momente të caktura ato që nuk mund t'i harrosh pikrisht nga guximi i dëshmorit Adnan Krasniqi. Po Adnan ju kanë një bashkëpunëtor shumë i mirë mes tjerëve. Çdo herë ne shok kur kemi pas vështërsi Atnani u ka një pari aj që ka nga ka ndru në vëshërsit më të mdoja, në ofenziva e më të mdoja. Më kujtohet si sot Atnani pos afsive të automatikut ka pas edhe afsi tjera së përdore së arme. Më kujtohet si sot kur Mallopolc na u drejtue blindi u ka në vet aj me snajper që ka kanal edhe ne ka ndalë blindin diku 2 orë dhe autoblindin edhe më kujtohet shumë shok kemi pështu aty ceki me emër, jo në kanë Latifi, Jetani, Femiu, Ramadani, shumë tjerë ne kishim me patë që ka kemi pasë në gjirin tonë një bashkëluftarë si Atnani. Komandant ju e thatë vetë lamin kër i keni raportuar thatë se ju iku njëre nga zësht e lirisë natyrisht sëse në momente të caktura keni pasur ma shumë se jo zog, për e ka qenë një zog lirije, me cilë naturisht ju keni evakuime dhe të tjera besoj gjatë gjithë vëpimdaris, por unë po përshëndron pak të monopolci, me shumë beson të jemi në përkujtim të Adnanit, pak ma shumë për Adnanin, disa nga evakuime të juja si komandant dhe nga pami të juja, qëfar i keni të ruajtur e enda në pasyren tua i pikrës për Adnanin. Të jeshtë në frontin e monopolcit në po, ishte vërtet një sfidë e madhe. Edhe pse si ushtarak shumë sfida kam kalu. Po sfida më e madhe ishte ajo si ta marrësh atë front. Si ta marrësh atë front. Kur e dishe mbrapa teje në Grikën e Llanishtit që ndronin mbi 20.000 civil. Dhe ishte ajo ai moment thosha a mund të qëndrojnë të djemë, sepse ishin në vijen e partë të frontit. Jo, me thonë, në majët të Kodrës, po ishin pikrisht rëz magistrales, apo pikës e cila vijës e cila u rrethte nga gjitha anët e fushë Kosovës, që caku apo objekt markant ishte nga podi kështë e apo qytetarët e din ku është dhe gjimnazi i Shtimnjës, dhe po thuaj se e tëra vijnë se shkojnë dhe shkëthejnë kokën e të gjatë dhe shikojnë atë shkrojnë lë nga natyra qëruar, e shkruar, e ndërtuar. Dhe ta imaginoni, aty kanë qenë djemët e Prizrenit dhe djemët e Brigadit 25, të cilët ishin të pozicionuar në një vijë sistem grupor, jo sistem fronti, sepse nuk ishim mundësi dhe nuk ishim arsye që shkonin në vi frontale, klasike. Po sistemi grupor, ashtu edhe neve na jep dhe mundësia dhe taktika e forcave sërbe, dhe në mes front ishte Pisniku, Femiu, Femi Kelmendi, ishte Adnan Krasniqi, ishte Latif Krasniqi, ishte Jetonën, Ninaj, ishin djemë më tri të gjithë, do të ishte pjesa qëndrore e frontit e njësitit të brigadës në 25, e cila po thuj se atë dit ishte granatuar me gjitha arsenalin ushtarak nga gjitha vijat e frontit të forcave sërbe që shtrije nga Ferizaj, Jezerc, sepse Jezerc e ditë dhe ra, ishim do tëtë në një gjysëm hark të rrëthuar ne, por ishte edhe nga Podikështeja, ishte nga pjesa, nuk mujtë tja di ato kota trigonometrike të pjesës frontale, ku është një mulli, ashtu qëjtë, jo, egzistën e mullini elektrik dalmit prej Shtimnjës, dhe një pjesë e Kodrës është atje që pikë markante dhe dekepruse për forcët tonë që ishën në tjesë. Dita në cilën Adnani era, përthoj se tër front ishte i përfshirë në luftime të ashpra
që nga ora 5:30 e mëngjesit deri në orën 7 mbrëmjes, sepse fisni Adnani dikun më zhdra ka ora 11:15 ashtu është vrar, edhe se isha në atë kohë duke ardhen nga pjesa ku ka qenë të varrezet apo ishte një regje ku ka qenë atje poshtë mujet, apo se ja kam harruar aty në lagje, dhe se takova këtë femik kërmendin duke vrapuar, ma din të vijen se ka levis shaun e fronti ka bajsha, dhe erdi në gjysmë rogës më tha na vra Adnani. Ishte një, unë e priqat deke ma shtë mëla, ishte një vrasje, asë një plagosje gjerë në të kohë, që shumë priqin që vdicim të gjithë. Ashtu ka qenë për shtypja, sa që edhe forcët e brigadës 162 apo zonës operativit në radimës në Kranatonin apo në Gjunin edhe neve, duke me ndu që jenë sërbet. Dhe nuk ishë informata për neve se ku shkumë. Adnanin, kur më rrina apërsi të varrezave, e gjeta pisniku me një karoz dore, Adnanin në karoz, dhe ma tha një fjalë që nuk është për publik, të, se është një gjendja Adnanit ka qenë shumë e dhimshme, trupi i dëmtuar, pra ndaj ma tha edhe unë dhe pisniku më duke dhe kemi qurë dherte një shpi dhe kemi lonë aty dhe nuk kemi pas kohë që ta varrosim, e kemi lonë vetë dhe mi këthuj naltë në vite frontit, po flasim për ditën dhe kur është vra Adnani. Nuk isha nevoj që tipja morale. Humbja Adnanit për këta djemë ishte urrejtje me madhë, ushtu urrejtje ndaj forcëve sërbe. Edhe unë këthejmë në pjesën e majt të frontit, më duke të ishte një djallë nga Hasin për djemë, në tashmë duke me një M48, Florim Bala, po, ishte Florim, dhe një pjesë e kraut majt që unë e kisha frikë që mos po më vinë nga mujot dhe po më futën pjesa e forcëve sërbe dhe po më futin në rëthim këta, dhe unë angazhova pikësht atje, sepse ishte dhe një M84, ishte i Cubi, em nuk e di i Ferizajt, dhe ishin ushtarë tonë, po unë e një fërë Cubin si njeri, po si luftetar nuk e disha, të reqë Cubit mund të nashtin në rëthim. Dhe për një moment, e di që në pjesën në kodrës madhë është pozicionu një tanks. Kura kam pa në dërbi, velame nuk kam pas dërbi kështu, për kam pa në përmes snajperit M-84, cilë e kam pas në balja, po nuk e di cilë kështu ka pas, e kam pa që tankë si pozicionohet dhe do gjunë pikën aty ku është vra Adnani. Dhe kam përdit sa kam mujtë. Ikni, për shtëpisë. Pisniku edhe Femiu kanë që kanë dalë me shumë vëzhgua, por në atë moment është dhe e spreda dhe në plagoset Pisniku, dhe plagosat Femiu. Mirë po prapë nuk u thuj morali, dhe se po atë dit ishte qua dhe një lajmë të qytetarët të strehuar në pjesë se i ku pashtriku. Unë isha dalë të vizitoja Fisnikun e plagosun edhe Femiun. Realisht e heka pishtolin se mbas pishtolit njëfshin që thëshin që komandanti është këtë. E heka pishtolin se duke pas frikë që mos pokoritim me ushtarë, edhe për ndërgjën një fjalë ka iku pashtriku njëtëna. Pashtriku në spedin kush është pashtriku. Pashtriku ishë një ko ne. Do të na ushtarë të brigadën 125 dhe ashtë një besim të madhë. E këshin pas të ne që shkurja e pashtrikut vdekje e tyre. Dhe unë, kush njëra ta pashtriku, po më thotë një 62 një ushtarë, po dhe ta, komandant, jeni ju. Ta shtyju që nuk kemi ikë, jemi tuk e vdekatje, nuk të rriqemi deri sa të vdesim të gjithë. Kur vdesim, nuk ka pashtrik më në atë pjesme se pequni pashtrik, atëre logaritme ndorë zotit jeni. Do të komplet via frontit, jemi aty, nuk ka levizje. Kam dalë ta vizitoj dhe pisniku më kujtohet me një traktor duke quar të plagosën në shpej dhe nuk e din atë ku, dhe kështë pas një koret bukës duke angër, dhe në bramja, po e varrosëm edhe Adnanin, do të ishte kjo një dite vështirë shumë për mua dhe për gjithë ata që metëm
na të vit frontit, dhe duke thonë, na shkoj Adnani, na plagos Fisniku, Femiu, që ishte komandant kompanie, dhe ishte një ditë e vështirë, po një ditë sa da ku do krenarie dhe lavdrie, sepse Adnani nuk ra duke ikur, po ra në vijën e frontit, me një trimrit pa parë, dhe mendoj se edhe Fisit shumë gjëra ka për të thënë atë. Fis, po në këtë drejtim edhe pak në mundësisht të rikthehemi pikërisht tek ato çështje. Pas disa ditë, diku 10 ditë ofenzivë ditë natë me forcat serbe në zonën e Mallopolsit, ishim stacionuar thoya me një pozicion kret dukshëm ndaj forcave serbe. Dhe çdo herë duke tregu trini shoshria një trini pa pam ndaj forcave serbe. Më kujtohet si sot rramja e Adnanit ishim ishte ditë 7 maj 1999 kishte ofenzive madhe siç e theku komandanti prej orës 5:30 mëngjesit vazhdimisht deri në orën 7 mramje në bërbardojshin, pa pushu. Dhe në para se kur kishim bërbardimi, kem pas dy shpia, të pak të nësimburoj i kem pas, edhe u dilqim ka dy tjerë, po atë moment kur vishin forcat komësore, dilqim u rëndilqim gjithë reshtin për të mbrojtur atë pikë. Dhe atë nani, zdoherë tash humanizmi, guximi ti, u kanë i pashëshin në krasim për shok tjerë. Unë kom pas fatin në atë moment isha me Astrit Regjepin, t'ishim në atë pikë, edhe më kujtohet shoshtria në kishin bisedue se Astriti është vllai dëshmorit, edhe i kishin thonë të të ndrejmë Astritin, se është keq në t'i ka një familje dy të vramë, atëherë kush do të shkonë, thënë në bised shoshtri se nuk e di atë anë që shukon t'i hangër ushqim, pa hezitu dhe vullneti ti zjarë për t'i dalë bol për bol armiku, t'vjen në pozicion a për meje, pas një kohë, në disa more në përbardimeve, një merë një predhë, një goditje faktale dhe bjen heroikish për mos të mëra kur. Në marrë, largoj pak edhe më kujtohet vullneti shokve për akmore, më kujtohet si sot shkoj i thëmë, Djema Zotë i lashnësh në shkëj atë nani, kujtohet si sot dilshin gjithë prej podrumit, dilshin gjithë më rreshtuë, isha pengeth, të isha nuk do isha të ishin një thash presin pak, edhe dere sa dishim se në vishin komësoria, atere rramja e atë nanit heroike, bol për bol me gjyllet tankut, ishke motive dhe motive për ne t'i haknërshim, t'a nëzirëshim hakun Adnanit shka besoj se rëmja Adnanit pagua me shumë fish më atë e përse humbja janë shka ishje për Adnanit. Pra, komandant dhe ju, Fisnik, falenderoj shumë që ishit në këtë edicion tonin me cilin natyrisht sonte të ja kushtuam këto minuta e më për t'i kushtuar diçka ose për t'bër diçka për Adnanin, duhet shumë a shumë minutat kemi edhe të flasim shumë a shumë, por këto ishen momentet natyrisht pak të rënda dhe për ju për t'e vukuar kujtimin për Adnanin e madh dhe Adnanin e pavdekshëm për Adnan Krasniqin, por duke shpesuar se me që është për kujtimin gjatë ditës e nesme në shenjë të kujtimit dhe për familjen Krasniqi dhe për familjen Adnan Krasniqit, shpesojmë se ata ju duhet jenë të lumtur që patë një birë kaq fisnik dhe një birë kaq patriot e adetar që për çështën e lirisë Kosovës ra për të mos vdekur kur. Unë ju falenderoj shumë që ishit në programin e. Me shëndëruar të televizionit Besa, kjo është pra tema me cilën sot biseduam për rënjen heroike të Adnan Nezhmedin Krasniqit, me cilin natyrisht nesër përkujtohet për vjetori i tij dhe ai në fakt nuk ka ra, por nuk ka vdekur, por ai ka ra për lirinë e Kosovës dhe si përkujtimi për hershëm, jo vetëm nga familja Krasniqi, por nga gjithë ata dhe qyteti Prizren, nga brigada 128 dhe 125 dhe 124 dhe nga zona operative Pashtrikut, shpresojmë se përkujtimi për të nuk do të harrohet kur, sepse ai ishte një personalitet, ishte një dëshmor që vërtet nuk mund të harrohet. Deri në emisionin tjetër të radhës, mirëmbrëmje dhe shumë të mira.